Inovacionit e Malizi viziton Tiranën, po vërtet jam entuziast me çfarë mund të mësojmë nga njëri tjetri. Jo vetëm për atë që ne kemi bërë në teknologjinë e informacionit dhe se si të rinjt mund të futen që tani në punët e të ardhmes, në punët moderne. Jam shumë entuziast për çfarë mund të shkëmbejmë njohuri, siç kemi ndërtuar piramidën, qendrën Tumo, Ecole KHND, Plug and Play. Do doja shumë që këtë eksperiencë ta ndani me të rinjt e Malizi. Jam gjithashtu shumë entuziast për propozimin tuaj, që me disa nga shkollat shqiptare, sidomos në Tuzë dhe në Ulqin, shkollat e Tiranës të bashkëpunojnë. Kështu që edhe Mikesha jone përbashkët Ogerta, jam i sigurt që do mbështesë këtë projekt. Ne kemi një proces tani të ndërtimit të shkollës në Preshev, në Bujanoc, po ndërtojmë shkolla edhe në Ukrainë, Kharkiv, është diçka që Tirana e ka një nga eksperiencat e veta më të mira ndërtimin e shkollave. Po ashtu si tha dhe ju, na duhet hardware për shkollat, na duhet software. Pra librat, abetaret, kështu që do ishim shumë të lumtur që të ndihmonim me shkollat e Tiranës për të pasuruar bibliotekat shqip në shkollat e shqiptare të Malizi dhe pastaj për të mësuar nga njëri tjetri. Ndonjëherë vendet e vogla nuk kanë avantazhin e të qenit me miliona banorë dhe me ekonomi shumë të madhe, por vendet e vogla janë tamam se ato bijut që nëse bën gjërat siç duhet, mund të kthehen një vlerë të shtuar. Kështu që unë besoj që vendet tona sado të vogla dhe modeste në një treg kaq të madh sa tregu evropian, nëse bën gjën e duhur, punët e të ardhmes mund të shkëlqejnë dhe të plulëzojnë. Kështu që ishte shumë kënaqësi dhe ju falenderoj shumë për vizitën. First I would like to thank to Mayor of Tirana for his great hospitality. It is really pleasure and honor for us to be here and to talk about future cooperation between Montenegro and Albania, especially in the field of education, science and innovation. Today we had that initial meeting and we made a deal about some concrete actions that will be realized in the future. We had some conversation about establishing some IT hubs that already exist in Albania, and maybe the same or the similar models will be implemented in Montenegro. But we also discussed about the possibility of establishing stronger cooperation between the schools in Montenegro and schools in Albania. Together we are going to realize a lot of different activities, especially regarding exchanging programs for children of primary and secondary schools in Ulcin and Tuzi from Montenegro and children from Tirana and Albania. It will be a pleasure for us to cooperate with you and to improve our cooperation in the future. Thank you very much for your hospitality. Fala, faleminderit. Mirë, ky ka qenë takimi.